që unë kam një copë letër. Unë kam një kornizë. Kornizë. Përplasi pak kornizën të Tapanina? Shiko sipër? Ha, se nuk po shikoj. Hami. Edhe një herë. Sa kornizë e vogël. Përplasim ti? Letrën. Po. Po letra s'bën shumë kur S'ka që përplasë. përplase fort. Ha. Përplase! E përplasa. Edhe një herë? Nuk është letër. Letër është. Çfarë shumë Ah. supozohet bëj letra kur bie? Me atë kornizën bjeri pak aty xhami, se korniza supozohet ketë Ku xham? Xhamit kornizës. Ti bi xhamit? Po bjeri kështu çik çik. Edhe një herë. Bjeri me dorë, jo me. Po e thyva. Okej. Bjeri ti? Letrës. Aha. Jo, bëj të dora ti me letrën. Si ta bëj? Bjeri i dorës. Jo, nuk është letër. Letër Ajo për është. zhurëm, jo. Po letra zhurmë bën. Letra promocioni. Letra promocioni. Ha? Jo. E sigurt? Po. Ëm, Çmontoje pak atë kornizën, se ajo korniza hiqet nga mbrapa. Okej. Oh, po sa punë do kjo tashi? Edhe një herë? Jo, ti ke një libër aty. Ti ke një libër duke se e gjeta. Jo. Po. 1, 2, 3, nxire. Ua!